Në prerje bashkëpunimit me babain e saj, të cilën e kishte edhe menaxher nga fillimi i karrierës solistike, Lëni Hana shetingujve R&B, orientimi nga techno, bashkë me promo të foto sexy, janë prapa vi albumit të ri Four të Beyoncé. Gjulli Botror me albumin e ri vërtet dëshiron ta tregoj veten me imazhëri, e dëshmoj me fotot e bëra para fotoobjektivit të Gregory Gex. Fotografi tregon divën e muzikës në disa versione nga Beyoncé e mirë e vjetër, të cilën jemi mësuar ta shohim, deri tek Beyoncé e papar më parë te Beyoncé fatale. Emma Watson, një nga vokalushet e ëmbël, është ndëruar në një femër sensuale. Në moshën 21 vjeçare ndihet ndryshe nga fëmia që interpretoi Hermione Granger në filmin e parë të sagës Harry Potter. Tani më që në kinemat të botës po shfaqet filmi i 8 dhe i fundit i sagës, Emma duket shumë e sigurt për të ardhmen e karrierës së saj. Në botën e kinematografisë nuk është vetëm Harry Potter. Kam kaluar 10 vite me të njëjtën rol dhe duke filluar nga filmi i 4 të sagës kam pasur një përmirësim të ndjeshëm. Tani dua të vazhdoj karrierën time si aktore me projekte të tjera, edhe pse më vjen shumë keq që Aventurës së Magjistarit i erdhi fundi, ka deklaruar aktoria e re. Kid Rock është një tip nostalgjik. Këngëtari i cili ka qenë 5 muaj i martuar me Pamela Anderson ka filluar të ndjejë mungesën e modeles së famshme. Por rokerin marrëdhënia me të ka qenë më argëtuese që ka pasur ndonjëherë. Ja kam kaluar shumë mirë me Pamela dhe më ka marrë malli, por kur nuk do të martohesha sërish. Martesa prishte gjithçka, shpreh Kid Rock. Shia LaBeouf është bërë i njohur me rolet në filma si Transformers apo Indiana Jones. Aktori është shumë i dashur dhe tërheqës, por duket se nuk do të zgjidhë rolet për interpretim. Zbulohet se ai ka refuzuar të luajë rolin e themeluesit të Facebook Martin Zuckerberg në filmin The Social Network. Nga ana tjetër, Jesse Eisenberg, protagonist kryesor i këtij filmi, u nominua për Oscar. Gjithashtu, LaBeouf ka refuzuar edhe interpretimin në filmin 127 orët, në të cilën James Franco gjithashtu mori një nominim për Oscar.